Pas 4 orësh me dyert të mbyllura ka dështuar konsensusi mes palëve në Këshillin Politik për miratimin e reformës zgjedhore. Përfaqësuesit e opozitës jo parlamentare Oert Bylykbashi i Partisë Demokratike dhe Petrit Vasili i LSI-s kanë deklaruar se majoranca në pushtet nuk ka pranuar asnjë nga kërkesat e tyre dhe se nuk tërhiqet nga mënyra e organizimit të zgjedhjeve ku vetë voton dhe vetë numëron. Bylykbashi tha se opozita nuk tërhiqet nga kërkesat e saj që lidhen me identifikimin biometrik të zgjedhësve, si garanci për të mos manipuluar më kutitë e votimit. Pa u arritur dakordësia për propozimin ton që bllokon mbushjen e kutive nëpërmjet identifikimit biometrik të zgjedhësve në të gjitha qendrat e votimit, sigurisht gjitha përpjekjet e tjera nuk janë gjë tjetër vetë se përpjekje për të maskuar. Partia Socialiste qartazi ka një alibi, do të krijojë një alibi në përfundim procesit, më pas të drejtohet parlamentit që t'i vendosë rregullat vetëm pa kompromis dhe pa konsensus, ashtu siç kërkon Bashkimi Evropian dhe siç është marrëveshja e 14 janarit 2020. Pra të jetë qartë, deri më sot opozita çdo kërkesë që ka bërë opozitës i është refuzuar nga Partia Socialiste që nuk ka interes në saj reformën zgjedhore. Ajo që opozita ka vendosur pa kthim është asnjë centimetër më poshtë nga standardet që tashmë ekzistojnë, pasi do të thotë të rënohen edhe ato standarde bazike që kanë ekzistuar dhe ekzistojnë, dhe të hyjmë në një rrugë që nuk ka ekzistuar kurrë gjatë gjithë pluralizmit shqiptar, as edhe kur Partia Socialiste vetë ka qenë opozit, e ka qenë ajo që i ka kërkuar këto standarde, e ku me dakordsinë e saj janë vendosur. Nga ana tjetër, deputeti socialist Damian Gjiknuri tha se kërkesat e opozitës jo parlamentare bien ndesh me rekomandimet e OSBE Odirit dhe se është e pamundur të realizohet identifikimi i zgjedhësve dhe votimi elektronik në të gjithë vendin. Ju drejtuam zyrtarisht Odirit, ekspertëve, të cilët na thanë sistemi elektronik në zgjedhje duhet të implementohet gradualisht, duke filluar nga projekt pilot jo më shumë se 10%. Ne po themi ta çojmë edhe më tepër se 10%, pra ta shtrim madje zonat të zgjedh Partia Demokratike, të zgjedh ajo. Pra mund të vijë në rrezik zgjedhje. Kështu që nga kjo pikpamje, kjo përbën një çështje akoma të pazgjidhur. Pra dëshira është e madhe, ne do mundohemi të akomodojmë çdo interes Partisë Demokratike që është i ligjshëm dhe që është i mundshëm. Po nuk vihet me kushte dhe listë dëshira që vetëm kjo zgjidh të gjitha problemet të ashtu quajtur mbushje kutive, se unë nuk e di ku janë mbushur këto kuti aq masive. Kemi ofruar hapjen e çdo kutie pas nxjerrjes së rezultatit zgjedhor. E ashpër ka qenë me të dyja palët deputetja e opozitës parlamentare Rudina Hajdari, e cila ka thënë se si Partia Socialiste ashtu edhe Partia Demokratike nuk janë të interesuara për një reformë të mirëfillt zgjedhore. Erdha këtu jo vetëm me dëshirën për të ndryshuar sistemin, por edhe me dëshirën për të gjetur një formulë kompromisi që ta pranonin të gjitha palët. Dhe sot i propozova një formulë e cila është mbështetur edhe nga ndërkombëtarët, edhe nga ambasada amerikane, edhe nga shumë faktorë të tjerë të shoqërisë civile, që është një formulë e cila e hap listën pjesërisht. Edhe këtë ma hodhëm poshtë.